në partitë e tjera parlamentare shikon ndonjë sovranist? Në cilat përveç PD-s pra, sepse unë PD nuk e shoh si parti sovraniste. Mendon që ka në politikën shqiptare parti të tjera që mund të kenë ndonjë interes për sovranizmin, se unë nuk shikoj të artikulohet askush. Nuk kam parë asnjë politikan, ata madje as që din që ekziston sovranizmi. Në të gjithë biografinë e tyre dhe këta të rinjtë, po ti shikosh, këta kanë ecur gjithmonë me atë fjalorin politik të globalistëve, me asnjëri nuk ka artikuluar gjëra të tilla siç po i artikuloj unë. Po pra, ata kanë folur për fitim politik të tyre vetëm me gjuhën e korrupsionit. Kurse unë s'flas vetëm me gjuhën e korrupsionit. Unë flas dhe me gjuhën e sistemit politik, që duhet të ndryshojë në Shqipëri. Nga sistem aristokratik në një sistem demokratik. Duhet të vendoset demokracia, se në fundit këtë kemi zgjedhur. Këtë sistem kemi zgjedhur. Në qoftë se do zgjidhim një sistem royalist, për shembull, mbretëror, dhe do pranonim që të kishim një mbret, sigurisht nuk do ta lëviznim për sa kohë ai do të ishte një mbret i mirë. Por në qoftë se ai do të dhuronte popullin e tij, populli sigurisht edhe ne do të bënim thirrje për ta përmbysur dhe mbretin. Ne do t'i kundërviheshim njerëzit që duan lirinë e popullit të tyre, ngrihen dhe kundër Zotit, kur Zoti ju ofron atyre një shans ose një fat të hidhur.